Do rikthehem përsëri te ty, po dhe mendimin e regjisë, do lidhemi në këto momente me kolegen tonë Razela Mësyma, e cila ndodhet në ambientet e jashtme të kryeministrisë, ku do jetë edhe stacioni i parë i mbështesëve të opozitës, ka masa të rrepta sigurie edhe atje, jo vetëm te kryeministria, por edhe te kryesia e kuvendit, që ndodhet vetëm pak metra nga vendi ku do mbahet edhe kjo protest e radhës së opozitës. Razela, të përshëndes linja më një herë për ty, ku ndodhesh, na përshkruaj pak situatën atje dhe masat e sigurisë, çfarë arrin të shikosh edhe me sy të lirë. Të përshëndes Arbër, jam pozicionuar përballë kryeministrisë në bulevardin Dëshmorët e Kombit, sheshi midis godinës qeveritare dhe kryesisë së kuvendit, aty ku zhvillohet aktiviteti parlamentar, pjesa më e madhe veç seancave plenare. Rruga bulevardi Dëshmorët e Kombit ende nuk është bllokuar për shkak se protesta zyrtarisht do të fillojë në orën 18 dhe leja është marrë për të zhvilluar protestën brenda këtij arku kohor, pra nga ora 18 deri në orën 22, por masat dukshëm janë marrë dhe forcat e policisë janë tashmë në terren qoftë për rreth kryeministrisë, por ajo që ka bën përshtypje është që ka forca të shtuara edhe rreth kryesisë së kuvendit nga të dyja krahët e saj. Edhe në protestat kaluara në fakt ka patur prezencë të policisë, por nga ajo çfarë unë vërej, duket sikur ka një prezencë më të shtuar në këto protest, janë të pozicionuar në krah krahun e djathtë të kryesisë forcat shqiponja dhe në krahun e majtë forcat e policisë për të parandaluar çdo lloj skenari të mundshëm, por jo vetëm forcat e policisë duhet të ndarbur, por masa janë marrë për të ndaluar hyrjen e protestuesve në rast se do të ketë një skenar të tillë, duke blinduar edhe derën kryesore të kryesisë për balë godinës qeveritare, aty ku hynë përgjithsisht delegacionet, pra jo nga hyrja e deputetve, pasi hyrja e deputetve është me forcat të shtuara të policisë dhe të forcave shqiponja, por sigurisht që brënda në ambjentet e kryesisë, si që kemi raportuar edhe gjatë ditës, do të ketë forcat të shtuara sigurie, po është parandaluar gjdo skenar të mundshëm, ndërko që rendin jashtë perimetri do të arruajnë forcat policore, forcat shqiponja apo edhe ato të ndërhyrjes së shpejtë që sigurisht janë në terren dhe në gatishmëri për të ndërhyrë dhe për të parandaluar çdo përshkallëzim të mundshëm. Këtu në Zela po kam rritur edhe ata është e qetë, po, siç kam rritur protestuesit e parë apo jo, si që janë studentë apo jo. I komentojmë pak. Përfaqësuesit e studentëve. Pakti për vdekjen e studentëve shkruhet në banderolën e madhe që mbajnë në duar disa studentë, një grup studentësh, duhet jenë rreth 20 të tillë, ndoshta nga ajo çfarë arrit të shquaj nga këtu. Kjo banderole madhe kanë bërë një marshim nga Universiteti Politeknik drejt në bulevardit Dëshmorët e Kombit për të përqendruar këtu përballë kryeministrisë dhe kryesisë së kuvendit, aty ku pritet në fakt të përqendrohet pjesa e parë e protestës për të shpërndarë ndoshta në pjesë të tjera të kryeqytetit. Ky është simbolika e parë që vjen në këtë shesh për protestën e sotme, pakti për vdekjen e universitetit, duke ironizuar paktin për universitetin që është dakordsuar dhe është bërë disa vite më parë në ndihmë të studentëve të gjitha universiteteve të Shqipërisë, që në kryeqytet ashtu edhe në rrethe të tjera. Situata aktualisht vjen të jetë pak kaotike, përsa kohë në fakt nuk është bllokuar as qarkullimi rrugor. Siç mund ta shihni, vijojnë të lëvizin lirshëm makinat derisa policia të bllokojë totalisht lëvizjen dhe të lejohet vetëm kalimi me këmb i qytetarëve, i këmbësorëve dhe i protestuesve më vonë për të siguruar mbarvajtjen e kësaj proteste, por besoj pas pak do të mbyllet edhe qarkullimi rrugor, duke mundësuar kështu zhvillimin lirshëm të protestës arbitrare. Mirë, Razela, të falenderoj për këto informacione paraprake. Patjetër që edhe bashkë do kemi një pasdite të gjatë, do kemi shumë lidhje her pas here.